Muaj pas ndarjes së shumëpërfolur, këngëtari i njohur Shpat Kasapi ka befasuar ndjekësit me një veprim që flet më shumë se çdo fjalë. Shpati e ka bërë sërish follow ish-partnerin e tij, Selvije Jahon, në Instagram. Ky detaj nuk kaloi pa u vënë re, sidomos javë pas deklaratës së fundit të Selvijes, e cila kishte sqaruar publikisht se asgjë nuk do t'i rikthejë atë dhe Shpatin bashkë. Kemi mbi gjashtë muaj që jemi të ndarë dhe nuk kemi asnjë plan për t'u bërë sërish çift. Çdo gjë që bëjmë është vetëm për djalin tonë, Roelin, i cili nuk ka asnjë faj në këtë mes. U shpreh Selvija javë më parë në një postim në Instagram ku sqaroi fansat e saj një herë e mirë. Por megjithatë lind pikëpyetja, ky veprim i Shpatit a është një tregues se ai nuk po heq dorë nga Selvija, apo një dëshmi e një marrëdhënie të mirë, vetëm se prindër? Ju si mendoni? Lini komentin tuaj poshtë videos. Na duhet të rikujtojmë se Shpat Kasapi dhe Selvije Jaho kanë qenë një ndër çiftet më të dashur për publikun shqiptar por jo vetëm. Ata dëshmonin një dashuri të sinqertë, por me sa duket, gjërat paskan qenë ndryshe.